u i kanalizime shkodër ka dhënë një njoftim për qytetarët shkodran se ditën e mërkurë do të ketë munges të furnizimit me ujnë në qytet nga ura 9 dhe në orën 18. Njoftohen të gjithë qytetarët e shkodrë se për arsye të punimeve në rjetin elektrik do të ketë stakim të energjisë elektrike nga ana o shëhes ditën e mërkurë datë 25 pril 2018 nga ura 9 dhe në orën 18. Për këtë arsye, gjatë këti orari do të këtë ndërprerje të funizimit me ujë në qytet, ju lutemi i merë një masa për të kryua rezerva ujë gjatë kësaj kohë. Ju bëjmë thirje të gjithë qytetarve dhe administratorve të palateve, që të stakojnë pompat individuale për të mos i shkaktuar defekte. Ma ardhjën e ujtë mba një rubinetin hapur për disa minuta, për shpërlarjen e tubacioneve para përdorimit të ujit. Duke urkuar ndjes për mungesën e ujit, ju falenderim për mirë tuaj, thuet në deklaratën e ujësjës kanalizime shkoder.